found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry. Hey, përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ka një periudhë të shkurtër kohe që unë s'kam filmuar videot e tilla duke folur dhe duke u shpjeguar make-upin. Dhe mendova pse jo mos filmoj videot e tilla pasi kanë qenë edhe komentet e juaja pozitive, duke më thënë që keni shumë dëshirë të më dëgjoni duke shpjeguar make-upin dhe duke folur. Mendova që edhe pasi ka kaluar një kohë e shkurtër që nuk kam filmuar videot e tilla duke folur, mendova që të përfitoj dhe të bashkëbisedoj me ju, duke treguar të reja mbi mua dhe mbi kanalin tim. Diçka e re në lidhje me mua është kjo certifikata këtu, është certifikata e kursit që kam bërë për make-upin. Kjo certifikat është vetëm qelësi dhe është vetëm fillimi i punës time, sepse normalisht unë kam shumë për të punuar, kam shumë për të mësuar në lidhje me kanalin, në lidhje me YouTube-in dhe në lidhje me make-upin. Por, çdo ditë ndajve ju eksperiencën time të re dhe çdo gjë çfarë mësoj në lidhje me make-upin dhe në lidhje me kanalin. Gjithashtu, kam dëshirë që të punoj shumë më shumë në lidhje me kanalin, në lidhje me editimin, sepse pjesa e editimit është një pjesë tjetër në vete. Kjo është çfarë unë doja të tregoja, pra në lidhje me certifikatën. Ndërsa në lidhje me kanalin tim, do të ketë shumë video të reja, çdo javë, do të filmoj video një herë në javë dhe do t'i postoj. Akoma se kam vendosur një ditë të cilën unë do të caktoj për të postuar video, sepse normalisht duhet ketë një ditë nga hëna deri te diell, do të zgjedh një ditë e cila është më përshtatshme për mua dhe do të postoj video. Gjithashtu kam dëshirë që të komentoni poshtë se çfarë lloj videosh keni dëshirë të shihni. Ndërsa sot, përveç bashkëbisedimit, unë do të bëj edhe një look të thjesht, të përditshëm, pa do të filmoj atë hapasapi, duke u treguar se si e bëjën make-upin tim të përditshëm, dhe çfarë ngjyrash përdor. Gjithashtu do të tregoj edhe disa paleta që kam marrë së fundmi. Besoj që ju i keni parë tek videot e mia, të cilat kam krijuar look për Halloween, por nuk e keni parë asnjëherë duke u folur ose duke u shpjeguar në lidhje me këto paleta dhe pse këto paleta më pëlqejnë dhe pse i kam zgjellur. Siç e shihni, nuk kam vendosur asnjë lloj make-upi në fytyrë, jam komplet pa make-up, sepse do ta bëj make-upin së bashku, por si duke përdorur në çdo video, është paleta e Revolution. Produkti tjetër është paleta Anastasis, që gjithashtu e keni parë në shumë videot e mia. Kjo paletë ka ngjyra shumë të bukura, siç e shikoni, ka ngjyra shumë ndryshe nga paleta Revolution, por secila ka veçantinë e saj. Një tjetër produkt është ky remeli i Essence, të jep një volum të jashtëzakonshëm të çerpikëve. Më pëlqen shumë ta përdor, ju dini që un kam përdorur një tjetër produkt maskara, por tani përdor këtë, këtë e kam marrur për dhuratë dhe është shumë e mirë. Produkti tjetër i fundit është një lipstick që unë sërish e kam marrur dhuratë, janë produkte që i kam përdorur në videot e tjera. Është ky produkti këtu. Ka një ngjyrë shumë të bukur. U afrova më afër kamerës, sepse dua t'ju tregoj më afër të gjitha produktet që vendos dhe se si i vendos. Kjo është make-upi im rutinë, make-upi i përditshëm. Si fillim, unë filloj me pjesën e vetullave dhe përdor EUR Beauty. Është një produkt që e kam gjetur këtu në qytetin tim. Vjen në dy, me dy ngjyra, për pjesën eyeliner dhe për pjesën e vetullave. Unë do bëj një rvetull në kamera dhe do t'ju tregoj. Si fillim, e krej vetullën dhe më pas filloj ta bëj vetëm në pjesën këtu, duke ndjekur vizën time natyrale të vetullës dhe duke mbushur pjesët që kanë bosh. Në pjesën e fillimit, unë vendos shumë pak produkt se nga ana tjetër, sepse nuk dua që të dallohet dhe të bjerë shumë në sy. Nëse në pjesën këtu, se që shikoni, unë do e mbush në këtë mënyrë,
Normalisht që vetullën do ta konturoj sepse konturi jep akoma më bukuri dhe më e perfeksionon më shumë vetullën. Kjo është vetulla që nuk e kam bërë, ndërsa kjo është vetulla të cilën vetëm e kam mbushur dhe i kam dhënë formën. Do të shikoj sërish se çfarë gjërash mund të rregulloj dhe më pas ta konturoj. Ndërsa për ta konturuar, do përdor këto dy lloj produktesh, është Revel Natural Touch e Concealer dhe këtë furçën këtu. Pasi filmova dhe e lyva të gjithë vetullën, pra e konturova, do të bëj pjesën tjetër pa kamerën dhe do rikthehemi për të vazhduar me hapin e dytë të make-upit. Siç e shikoni, kam përfunduar pjesën e vetullave dhe do vazhdoj me pjesën e syve dhe do përdor këtë paletën e Revolution. Do përdor disa nga ngjyrat këtu sepse janë ngjyrat më të lehta për përditshmëri dhe do të tregoj hap pas hapi se çfarë ngjyrash do vendos. Do vendos tani fondatinën në pjesën e syrit dhe do e përhap. Në të gjithë pjesën e syrit. Dhe do të marrë një paletë e cila ka pasqyrë, që ta shikoj akoma më mirë. Pasi e përhapa të gjithë pjesën e fondatinës, do të vendos edhe një ngjyrë e cila është shumë e lehtë, pra është një ngjyrë në të bardhë, e cila do e bëjë që të vendoset akoma më mirë fondatina dhe është kjo ngjyra këtu. Me këtë furçën këtu, do të vendos pak nga produkti dhe do e vendos në pjesën e syrit. Si që shikoni, dalohet ndryshimi. Më pas do të fidoj me ngjyra që unë përdor. Normalisht që vazhdojt me ngjyra të lehta, unë do të vazhdoj me këtë ngjyrën këtu. Dhe do vendos në të pjesën këtu. Kam përdorur këtë paletën e Anastasis sepse kjo paletë ka pasqyrë dhe normalisht dua ta shikoj akoma më mirë dhe akoma më afër. Pasi vendosa këtë ngjyrë, e cila është një ngjyrë pak më e fortë se ajo përpara, do vendos një ngjyrë tjetër me këtë anën e furçës këtu, cila do të jetë kjo ngjyra këtu dhe dua t'ju ja tregoj. Tjetë kjo në gjyra këtu, dhe të gjithë pjesën e syrit. Më pas, do vendos edhe një ngjyrë, shumë pak më të fortë, këtë ngjyrën tu, por do vendos shumë pak produkt. Sepse normalisht është ngjyrë shumë e fortë, e nuk dua që të jetë një look shumë i rëndë, sepse është një look i përditshëm. Do vendoset e pak nga kjo pjesa ngjyrës në të bardhë për të rregulluar çdo pjesë të produktit që ka dalur në zona që nuk kam dëshirë. Dhe të njëjtën ngjyrë do përdorim edhe në pjesën e poshtme.
Më pas do të vendos në këtë pjesën këtu, siç e shikoni që është pak më e bardhë, do të vendos me një furçë tjetër një ngjyrë më të ndezur, një ngjyrë pak më me xixa, do vendos në këtë pjesën këtu, por jo shumë të rënduar. Do përdor shumë pak nga kjo ngjyra këtu, pasi është një ngjyrë pigmentuar. Siç e shikoni, do ta vendos në pjesën këtu të syrit. Kam përfunduar të dy syt me ngjyrat e tokës të paletës së Make Up Revolution dhe do përdor tani maskara të Essence. Siç e thash më parë, ka një volum shumë crazy volume, siç e shkruan edhe këtu, dhe do e shikojmë ndryshimin. Se që shikoni, ndryshimi vëhet re me lëvizjen e parë. Pasi vendosa edhe maskara, rimelin e Essence, unë do vazhdo me pjesën e fytyrës dhe do përdor këtë fondatinën e Catrice Cosmetic mat dhe sfungjerin e Slay Bella, të cilën e kam marrë disa kohë më parë. Është një sfungjer shumë i mirë dhe e aplikon shumë mirë fondatinën. Gjithmonë mos harroni këtë pjesën këtu, sepse nuk duhet të bëj diferencë. Ndërsa pasi vendosa fondatinën, sepse vendosa shumë pak, nuk ishte nevojshme të vendosja shumë që të dukej, do vendos edhe concealerin për pjesën poshtë të syve, që të mos kemi rrath të zi të syve ose të duken keq. Do vendos në këtë pjesën këtu. Dhe në pjesën e ballit. Dhe do e përhap me sfingjerin. Në qovë se tek pjesa e poshtme, ka lëvizur pjesa maskarës, do aplikoj edhe pak. Dhe më pas do të kalojmë tek highlighteri. Ndërsa tek pjesa highlighterit. Jo çdo ditë unë vendos highlighterin sepse dua që të kem një look sa më të thjesht, por në qoftë se vendos, vendos shumë pak dhe përdor këtë te Anastasis. Përdor këtë ngjyrën këtu dhe vendos shumë pak, do t'ja tregoj tani. Do marr një furçë të tillë, e cila është për highlighter dhe do vendos vetëm shumë pak produkt. Edhe në pjesën e fundës. Pjesa tjetër është pjesa e buzëve dhe më pas e kemi përfunduar lukun. Për pjesën e buzëve do përdor këtë lapsin e Florma, që është me ngjyrë kafe të hapur për të bërë vizën dhe më pas do përdor këtë për të mbushur pra pjesën tjetër të buzëve. Dhe tani do vendos këtë.
Duke falendruar shumë që më ndoqët, ky është luku më i plotë që unë vendosa ty tregoj, pra është një luk rutinë, një luk i përditshëm dhe tepër i thjeshtë për këtë periudhë. Do të ketë shumë videot e tjera, qëndroni në kanal, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni zile në anën e subscribe për të marrë çdo notification nga videot e mia, pra se kur do të postoj un video. Shumë shpejt do të ketë një video tjetër, do të vendose edhe ditën se kur do të postoj video. Shpresoj që ketë pëlqyer kjo video, shumë faleminderit për gjitha komentet pozitive dhe që vazhdoni të qëndroni në kanalin tim.